Mëngjesmiq, jemi këtu në fshat, jemi të shpia, po bëjmë një tapë me peshë, si di pushimi, në kanar edhe kalamajt nga Tirana. Doj përzim gjitha këtu. Kur gatuj unë, edhe fëmijët e kanë ma shef, dregën. Perimet i kam gjitha nga kopshtin, do vazhdojnë nga qepa, domatja, patatja, kumulli, gjitha i kemi nga fshari, freskët, sot mjes ka dal nga u, krepën e kam fiksim, unë përdori pak më shumë se zhduhet, po e shirë më mirë, smarina është më një. Eshkë shafroni është shumë i veçantë. Nuk do shumë shafron, amë pak sapër për aromën e ti fantastike. Dhe përzimi, nuk përdoj isha e, këtë pikën e përdoj edhe për pirun, edhe për kështu se a përzim. Kështu do i fusim dhe peshku. Peshku do dhe pak kryp mrena, pa tjeder. Ja pra mish dhe rezultati i këti peshku, së di nëse do i përqejë fëmive, po besoj që janë të knashë.